Majoranca gjen konsensus për amendamentin e lëvizjes socialiste për integrim për biznesin fason, duke shmangur për çarjen e parë të koalicionit qeverisës. Ndërsa kuvëndi votonte nen për nen buxhetin e paketën fiskale, kreu i grupit parlamentar Petrit Vasili deklaroi se LSI është tërhequr përkohësisht nga amendamenti që kërkonte që biznesi fason të vazhdonte të taksojë në masën 10% dhe jo 15% siç propozon qeveria. Lëvizja socialiste për integrim ka rënë dakord që të mbaj pezull këtë amendament, duke dhënë kohë qeverisë që brenda pranverës të hartojë një paketë integrale që do t'i vinë në ndihmë këtij biznesi. Duke parë që problemi është një problem kompleks dhe nuk lidhet vetëm me një tregus të vetëm, qeveria gjithashtu dha gjithë garancitë e saj për një impenjim të plotë dhe për një trajtim të një pakete integrale të çështjes së biznesit fason, duke konstatuar që një zgjidhje e tillë është një zgjidhje më e plotë dhe është zgjidhje e cila është njëkohësisht një zgjidhje afatgjatë. Ne kemi pranuar që një zgjidhje e tillë do të ishte një përgjigje më e plotë dhe më serioze, dhe hartimi i kësaj pakete brenda pranverës së këtij viti në periudhën mars-prill dhe mundësia e ardhjes së saj në parlament e bën të domosdoshme mbajtjen e pezull të këtij propozimi në pritje të një pakete të tillë, për t'i konsideruar ato në mënyrën më të plotë e më serioze dhe për t'i dhënë kohë që dhe ky konsultim ta zgjidhin në mënyrë shtetëruese dhe jo të pjesore të çështje, duke u referuar vetëm një indeksit vetëm, siç është indeksi fiskal. Tërheqja ka ardhur pas negociatave mes kreut të grupit parlamentar të LSI Petrit Vasili, atij socialist Gramos Ruçi, ministrit të financave Shkëlqim Cani dhe atij të sipërmarrjes Arben Ahmetaj. Ku i fundit tha se alianca PS-LSI në pranverën e vitit ardhshëm do të avancojë me plotësimin e një pakete të plotë masash fiskale për biznesin fason. Kemi rënë dakord që brenda pranverës alianca të avancojnë një paketë të plotë masash jo thjesht fiskale, por administrative, procedurale dhe strukturore, për të mbështetur jo vetëm industrinë e fasonit, që është nga burimet kryesore të punësimit, por edhe industrinë dhe sektorët mbështetës të gjithë kësaj sfere. Por për opozitën ky nuk ishte konsensus, por diktati ekzekutivit mbi parlamentin. Tani dhe le qarë, se parlamenti nuk është më meta rama, por është rama meta, është diktati tiranik i ekzekutivit mbi këtë tempull që sjell një ndryshim katastrofal të pozicionit të LSI-s në raport me fasonët. Mësohet se pas konsensusit të arritur në radhët e majorancës, brenda muajit mars do të ketë një paketë të posaçme për biznesin fason, që parashikon lehtësira fiskale dhe subvencionime, si dhe lehtësimin e procedurave administrative.